Të dielën me fillim në orën 13:30 në program janë ndeshjet e javës së 11 në ligën e parë të futbollit. Kryendeshja e kësaj jave Vardari Shkëndija nga Federata e Futbollit të Maqedonisë është e shpallur ndeshje rrezikut të lartë dhe për këtë fakt nevojiten angazhime plotësuese për organizimin e kësaj ndeshje. Me kërkesë të organizatorëve të kampionatit dhe Ministrisë së Punëve të Brendshme, skuadra e Shkëndijës nuk do të organizojë udhtim të grupit të tifozëve ballistët dhe ndeshja do të luhet pa prezencën e fansave mysafir. Ndërsa të gjithë futbolldasësit në vend që duan të ndjekin këtë ndeshje gjatë pajisjes me bilet do të identifikohen me letër njoftim. Në praktikë kësaj ndeshje e derbi, televizioni Art asistoi në një nga seancat e fundit stërvitore për të marrë opinionin e trajnerit Shpëtim Duro. Është ndeshje e rëndësishme. Patjetër me Vardar janë dy skuadra, jemi dy skuadra që pretendojnë për titullin kampion, të shkëputur nga skuadrat e tjera. Kështu në këtë aspekt e shoh një ndeshje shumë të rëndësishme, por jo decisive 100% për përfundimin e sezonit. Sa i përket epilogut të mundshëm të kësaj ndeshje shumë të rëndësishme për dy skuadrat, trajneri Kuqezi deklaroi: "Janë ndeshje rivalësh, kundërshtar direkt. Jemi dy skuadrat më të mira dhe patjetër duhet shumë përqendrim, kompaktësi dhe kujdes. Ndeshje që unë them që i pranojnë të treja rezultatet, si fitoria jonë, si fitoria e Vardarit, por dhe barazime." Në këtë ndeshje për ekipin të tovar në formacion pritet të kthehet Ardian Cuculli, lojtari repartit të mbrojtjes i cili ka përvojë të madhe. Ja që është një mundësi e mirë për të parë trimat në mejdan, me një fjalë këtu për para tifozave në Shkup, kështu që pres një ndeshje mirë, e luajtur nga të dyja ekipet, takohen dy ekipet me kualitet më të lartë këtu në Maqedoni, ekipet që kanë treguar më shumë vlera deri tani, dhe shpresoj se do të jetë një ndeshje mirë futbollistike, por ne atje nuk shkojmë me flamur të bardhë, dhe normalisht që atakojmë në 3 pikët. Në ndeshje tjera Renova në Çair përballet Mladost Sarev Dvorin me shpresë do të arkëton 3 pikë të rëndësishme. Shkupi edhe pse është mysafiri Metalurgut, cilësohet si ekip favorit. Breganita dhe Sileksi balafaqohen në Koçani, ndërsa Horizont Turnova përballet me Rabotniçkin.